Pjesë e marrëveshjes për ndërtimin e dy varrezave të ushtarëve grek në Shqipëri duhet të jetë edhe ndërtimi i një varreze në zonat çame në Greqi për të rënë çam gjatë genocidit grek në vitet e luftës së dytë botërore. Shoqatat e çamëve të mbledhura në një takim të veçantë në Tiranë thanë se kërkesa e tyre u është drejtuar autoriteteve më të larta të vendit, por deri tani gjithçka ka rënë në heshtje. Dëshmorët sipas çamëve nuk duhen trajtuar me dy standarde dhe qeveria jon duhet të shkëputet nga qëndrimet servile ndaj Greqisë. Shoqata Patriotike Çamëria, Instituti i Studimit për Çamërinë, Partia për Drejtësi dhe Integrim, përmes një letre drejtuar Ministrit të Jashtëm të Republikës së Shqipërisë javë më parë se të arrijë ky akord, kërkoi që në bisedime teknike dypalëshe të përfshihej kërkesa e këtyre institucione për ndërtimin e çamërisë greqe, të një varreze dhe të një përmendore në kujtim të viktimave të genocidit të shovinizmit grek ndaj popullsisë çame, si dhe të rënëve çam, pjesëtarë të formacioneve mikse partizane në Greqi në luftë kundër pushtuesit nazifashistë. Duke besuar në respektimin e rëndëve, pavarësisht kompetencës së tyre, mbetëm të habitur prej mungesës së përgjigjes zyrtare në lidhje me këtë kërkesë, si dhe të faktit se ajo nuk u trajtua në këto bisedime. Në respektimin për të rëndët nuk mund të ketë dy standarde. Çamët shprehën shqetësim edhe për vendimin e autoriteteve greke mbi regjistrimin e pronave nga të huajt në Greqi. Sipas çamëve, ky vendim përjashton kategorikisht stresën e tyre dhe bën fjalë vetëm për regjistrimin e shtetasve grek që jetojnë jashtë Greqisë. Çamët i kërkuan sot qeverisë që të nisë bisedimet me qeverinë greke për çështjen e pronave me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve. Asnjë shqiptar nuk mund të ketë besimin e nevojshëm për të marrë vizë në ambasadën greke për të patur akses në informacion dhe sigurimin e dokumentacion në zyrat e gjistrimit e pasurive në Greqi, apo të hapë një gjyqë, pra teknikisht procesi është i pamundur. Kur bëhet fjalë për shqiptarët e çamërisë, kuptohet që kjo pamundësi shkon në infinit. Ajo që kërkohet në këtë rast është nisja e procesit politik mes dy qeverive, të cilat me vullnet mund të arrijnë në një zgjidhje të shpejtë të qëndrueshme. Në radhë të parë duhet që kjo çështje të bëhet pjesë e agjendës zyrtare në takimet e nivelit politik mes dy vendeve. Është e nevojshme të ketë vendërmjetës ndërkombëtar për të mundësuar pashmërinë në gjendjen e kësaj zgjidhje. Çamët këmbgulin që çështja e njohjes së pronave të tyre në Greqi të ndërkombëtarizohet madje deri në Senatin Amerikan. Ata kërkojnë që edhe faktori shqiptar si brenda ashtu edhe jashtë kufive të jetë më i ndjeshëm ndaj çështjes çame.